Jemi rikthyer në transmetimin ton direkt. Kemi mbërritur në recetën e dytë në këtë moment. Do të shohim se çfarë do të jetë. Unë ju thash në fakt në hyrje fare në fillim që shoh qershi aty në tryez. Do bëjmë një ëmbëlsirë në gotë me qershia, me çfarë kemi në shtëpi. Për shembull, unë disa qershia i kam shtrydhur. Ti mund të më bësh një punë më? Sigurisht, dy. Që gradualisht e hedh këtë dhe derisa tapi biskota. Po, tapi biskota, po, jo kështu, të jetë e lëngshme. Edhe pak. Vazhdo. Tani këtu. Në këtë tigan, unë do të hedh këtu 500 ml qumësht. Do hedh 3 lugë sheqer, jo më shumë, se bëhet shumë. Sheqeri është alternativë, mund ta bëni edhe me 2, mund ta bëni edhe 4-5. Po për të qenë pak e ëmbël, 3 lugë mjafton. Se kjo luga e fundit mbushet me vështirësi. Do të hedh edhe një kuti. Të shtoj prap? Mjaft. Mjaft. Të shtoj pak biskotë? Se ka lagë shtira ka. Do të hedhë edhe një pako me puding vanilje. E vendosë këtu dhe do të lë deri sa të marë i valë. Te ky tigan salse, do të hedhë 400 ml lëng qershie. Bukur. Ta vë këtu. Tani do ta provoj çik sa ato qershit sikur ishin të ëmbla. Që mos i hedh më tepër se mos ta sheqerosi më shumë. Po. Dhe si të ndon, një çikë zë duan? Duan pak. Ta përziejmë atë? Po, do më bëhej shumë derë. Kjo ndërkohë do mpikse të trashet, ëh? Po, po. Po jo me aq vrap. Me hap, jo me vrap. Me shabash, të azojmë. Aqë sa mos na kapet kështu. Ja, kështu. Me këtë rritëm. Me shdojmë këtu? Po. Për vete bërë shpejt atë, ëh? Jedhim qershijat komplet këtu. Tani nuk kemi kohë. Shumë. Se unë në shtëpi do t'i lija njërë vetëm qershia të zjenin pak. Sa? 5 minuta, jo më shumë. Tani, ta shojmë grafikën e? Po. Okej, ja ku e kemi ëmbëlsirë. Dohet dhe niseshten. Në regull. Ëmbëlsirë në gotë me qershi. Baza, 150 gram biskota të grira. 70 gram gjalp i shkrirë, kaq na duhet për bazën. Vazhdojmë me kremin, 500 ml qumësht, një pako puding vanilje dhe 3 lugë gjelle sheqer. Dhe për dekorin na duhen 400 ml lëng qershie, 3-4 lugë gjelle sheqer, 2 lugë gjelle niseshte dhe 250 gram qershi vishnje. Kaq besoj. Kaq. Ja, ku jemi. Përziejmë. Po, aty zonja Vjollca dhe ajo do trashet, me qënë se ka niseshte. Sigurisht. E, po, mirë. Trazojmë. Po, lexoj një artikull me zonja Vjollca te psikologjia. Nuk më pëlqeu. Se ishin 4 shenja me të cilat ju duhet të rrini, që ju bëjnë të ndiheni mirë. Po, sa mirë. Edhe ne nuk ishim, ne të dyja. Edhe njerë? Me 4 shenja me cilat ju duhet të rrini. Dikë të jeti. Duhet të rrim ne. Njerëzit, në përgjithësime, që për shenja është duhet të rrini edhe ishte peshqit, ujori, peshorja, edhe një tjetër? Ne s'ishim. Ne të dyja s'ishim. Po, di arsyen t'i, kop. Jo, se po të, m'ngeli hatri, bilet. Ju farës, mbetet hatri. Thuaj pëse. Se du më vete shumë. Mu më bje vetëm kjo sundri me neve. Se që është një këngë, kush më kujton? Valoj tani, shiko.
kremi i vaniljes. Vazhdo këtu tani, hajde, vazhdo punë. Tjetërën, hajde, edhe këtu tjetërën. Edhe këtu vazhdo të razoje. Tani, mbushim me nga një lugë. Edhe një majë. Gotat në fund. Me hapa. Po, po, më duke sikur do më ngjisje edhe... Jo, jo, nuk më gjitha e se... Mbushim me biskot, fillim, super. Biskotat e theksojmë, kur i blejmë janë pa gjalpë, prandaj dhe hedhim gjalpin. Shumë të mira. Kremi ka dalë fantastik, me ngjyrë të bukur, dhe të dyja do kenë kontrast. Dhe pak me ka dalë se e bëra shumë shpejt. Ndërko kemi bërë gati edhe çajin për kolagenin. Të mos harrojmë kolagen Fortex 11500+, i cili është shumë i rëndësishëm për të gjithë. Do t'ju atregoj me njëherë vendosjen e kolagenit, sa po të përfundoj këtu punën. Do dhe pak kjo, se është trashur akoma. Po ama aromën e ka shumë të mirë. Ndihet qershia. I mbushim gota deri në gjysëm. Me kremin e vaniljes. Pse s'bën më shpejt? Nuk ka problem se ajo duhet jetë, duhet ftohet pak kjo pjesa këtu. Kështu që mirë jemi. Bukur. Ja ku bë shtresa e pare. Si që po thoja për kolagen Fortex 11500+, shumë e rëndësishme që ta konsumoni, duke qënë se me kalimin e viteve, kolageni fillon dhe reduktohet, nuk prodhohet si në fillim. Dhe aji është shumë e rëndësishme i domosdoshëm për trupin, për të patur kockat forta, kyçet forta, dhe lëkurë të shëndetshme, pa rrudha, të freskët, të bukur. Ju e ndihmoni trupin tuaj duke i dhënë pikërisht këtë shtesë, e cila nuk ka asgjë më shumë se sa kolagjen, vitamin C, glukozamin dhe mangan, të gjitha të nevojshme pjesë të organizmit. Në këtë paketim, të cilin ju e porosisni në numrat e kontaktit që gjeni në ekran, do të gjeni plot 30 bustina si këto, të cilat shkruajnë për kyçet dhe për lëkurën edhe në anglisht edhe në shqip. Dhe e tretni në ose një gotë qaj të ngrot, ose në ujë të ngrot, ose në qumësht të ngrot. Doza është vetëm një në ditë, jo më shumë. Shumë mirë. Dhe këtu përfundoj gjithçka, siç e shikoni. Heq pak këtë. Po valon. Dhe jemi gati për të ambuluar. Sa e bukur. Kemi dhe një 3 minutë është të mbetur. Ta sillun tavën, zonja Vjollca, gjithsesi, apo? Duhet lënë në furë. Ok. Në qënë se jemi drejt fundit. Ajo pasaj do hishit letra alumini dhe do lijet të pishit akoma, po? Po. Po ju asill të ashohim. Ja, ku është... Në stinën e dimrit, unë do thusha që mund të bëjmë edhe me komposto këtë ëmbëlsirën. Qëfar aroma. Sa e mirë ka dalë. Të dyja janë të shkëlqyera dhe shumë të bukura. Do t'i gjeni në YouTube, ne na kanë mbetur vetëm dikut e 2 minuta.
dhe do të përshëndetemi dal nga dal, sepse jemi në fund të hapsirës. Ta heqë letra në zonja Vjollca. Sa e mirë. Tani do të vendosim pa letër. Edhe një 10 minutës. Ja dhe mbërsirat. Lu më shënduart. Sa të mirë e ke bërë. Dhe mendoj që në kohë rekordë, të lutem afsi. Po, zonja Vjollca, se e mora letrën këtu. Do ta shohim edhe një herë tjetër grafikën e recetës së dytë dhe do të përshëndetemi sepse jemi drejt fundit. Çfarë do t'ju duhet për ëmbëlsirën në gotë me qershi që është fruti i momentit, e gjeni me çmim fantastik dhe e shijoni edhe në këtë version pra në ëmbëlsirë. Për bazën, ju duhen 150 g biskota të grira dhe 70 g gjalp i shkrirë. Për kremin, 500 ml qumësht, një pako puding vanilje dhe 3 lugë gjelle sheqer. Ndërsa për dekorin, ju duhen 400 ml lëng qershie, 3-4 lugë gjelle sheqer, 2 lugë gjelle niseshte dhe 250 g qershi vishnje. Me këto ju jeni në rregull dhe bëni një ëmbëlsirë kaq të bukur si kjo që bëri zonja Vjollca dhe patjetër shumë të shijshme. Të lumshim duart. Do kohë akoma, do unë mendoj që duhet ta mbulojmë edhe një 5 minuta. A do ta mbulojmë prapë? Në rregull, ja këtu e lash kastile kështu të hapur që gjithsesi ta kemi gati. Gëzuar me kolagjen. Mos e pi direkt se sa kam tretur. Ta tresim, pastaj do ta pish. Okay. Se sta përziva. Nuk isha lugën dhe nëzitova, vetë me odha. Me gjitha të, ama, ne tani kemi mbritur në fund, zonja Vjollca. Të përshëndetemi, do shemi nesër. Bashkë me papshë, pa tjetër. E zonjën Vjollca, jemi prap nesër në kuzhinë. Ju përshëndesim. Yeah.